Biblioteka e Tetovës është njëra ndër bibliotekat e cila ka numër më të madh të lexuesve në vend dhe një herët ka edhe frekuentime më të madh të cilët për çdo ditë e vizitojnë këtë institucion. Biblioteka e Tetovës aktualisht ka mbi 170.000 tituj, por nuk ka leximore dhe është duke funksionuar vetëm me 200 metra katror. Me fillimin e vitit të ri shkollor, frekuentimi atyre që interesohen për libra të ndryshme është edhe më i madh. Këtë pohoi edhe drejtoresha e kësaj biblioteke, Fitore Reshiti. Me fillimin e vitit të ri shkollor, gjithashtu, do me thonë, fillon dhe ajo jeta e reja e këti vitit, do me thonë, në përse i përket procesit edukativ arsimor, dhe biblioteka e Tetovës normal përballet me fluksin më të madh të lexuesve në këtë periudhë. Mirë po edhe pse normal nuk mund të lë pacekur se shembull biblioteka e Tetovës gjatë gjithë kohës i ka lexuesit e vetë të rregullt, mirë po në këtë periudhë viti, si zakonisht dihet, nxënësit dhe studentët vetë fillojnë vitin e ri akademik, fillojnë vitin ri shkollor dhe vërtet përballemi me fluks më të madh të lexuesve. Nga fillimi i projektit të qeverisë mbi 100 tituj profesional që janë duke u përkthyer nga të gjitha titujt e botës në gjuhën shqipe dhe maqedone, në bibliotekën e Tetovës janë duke arritur kontingjente të librave të cilat ashtu si shkon trendi i përkthimit dhe i botimeve të atyre librave ashtu arrin edhe në bibliotekën e Tetovës. Para dy ditëve na ka mbritur kontingjenti i më i fundit, do me thonë, nga Ministria e Arsimit, sidomos me tituj dhe këtë rast do shfrizoj rastin të njoftoj të gjithë studentët, sidomos, se në këtë rast, në këtë kontingjent kemi më tepër librat të përkthyera në gjuhën shqipe dhe atë të lëmisë mjekësisë dhe të historisë së artit. Këtë fluks, do me thonë, kësaj radhe e kemi këtë më tepër, edhe pse në kontingjente tjera kemi pasur nga lëmijë të ndryshme, siç është ekonomia, do me thonë, juridiku dhe të gjithë lëmijë tjera. Duke pasur parasysh kërkesën e madhe të librave të ndryshme, biblioteka e Tetovës në disa raste nuk është e gatshme për të përmbushur kërkesat e tyre. Mirë po përpiqemi që të gjithë ato që janë më kryesor, ato të cilët studentëve sidomos dhe të gjithë aty në lexuesve tanë u nevojiten, mundohemi t'i sigurojmë. Dhe kështu përmes ky, do të thonë, edhe lirshë mund ta përmendë këtë bashkëpunimin e madh që e kemi me lexuesit, për shkak se vazhdimsi kërkojnë, vazhdimsi të në të shumtë në rast se bili na njoftojnë se ku mund t'i gjejmë ato tituj të cilët ato i din, dihet për studentët shumë libra janë shumë të shtrenjtë për t'i siguruar, kështu që ne jemi kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm që e bëjmë studentët, mundohemi t'i sigurojmë pikrisht po ato tituj, të cilëve të vinë në ndihmë studentëve, të marrin u hazojnë, përgatisin dhe pastaj i kthejnë dhe i marrin studentët tjerë. Kështu që, do të thonë, në vazhdimsi kërkesa e lexuesve ta nuk ndalet asnjëherë, mundohemi që të jemi në shërbim. Drejtoresha e bibliotekës së Tetovës është shumë e kënaqur me korrekcinë e lexuesve, të cilët çdo libër që marrin kthejnë në kohën e duhur dhe humbja e titujve në krahasim me vitet e kaluara është shumë minimale. Për herë të parë në bibliotekën e Tetovës humbja e titujve është aq minimale sa që ndoshta nuk ja vlen as edhe të përmendë sa mund të jenë 2, 3 ose 5 tituj që na humbin. Në krahasim me vitet e kaluara, që shembull foli para 3-4 vjetëve, kjo humbje ka qenë shumë e madhe. Bëhet fjalë, domethënë, është bëhet fjalë dikund për 200 ose 300 tituj të humbur. Sidomos me këtë sistemin e ri, të cilën kemi arritur, sistemi online, kjo i ka lehtësuar shumë edhe punën tonë, edhe punën e lexuesve. Për shkak se ato informohen vazhdimisht përmes mejlëve dhe vazhdimisht domethënë na njoftojnë se duhet shtyhet, duhet domethënë për ta shtyr afatin ligjor, informohen për anës tonë se shembull koha ka kaluar, duhet për këto brenda 2 ditëve ta kthejnë librin dhe besoni kemi hasur një bashkëpunim shumë të madh që është për të përshëndetur. Aktualisht, problem më i madh në bibliotekën e Tetovës janë hapësirat e vogla që as për sa afërmi nuk plotësojnë nevojat e lexuesve.